Drejtuesit e Laçit kanë kërkuar nga Federata Shqiptare e Futbollit dhënien në tavolinë të rezultatit të ndeshjes me Apolonin, duke pretenduar se klubi Fierak ka bler dy futbollistë të tyre për takimin që luaj të dielën e kaluar. Për të provuar akuzat e tyre, krerët e klubit Kurbinas kanë organizuar edhe një kamera të fshehtë, ku shihen dy lojtarët e klubit dhe një person tjetër, që sipas tyre është i dërguar i administratorit të Apolonisë. Filmimi është prej afro 2 minutash dhe në të shjet njëri prej dy futbolistëve të Laçit, i cili numëron 15.000 dollarët e dhënë nga i dërguari i klubit Fierak. Ky regjistrim është paraqitur federatës, e cila ka njoftuar nisjen e një hetimi nga ana e komisionit disiplinor. Shefi Garave Shulku ka vënë në lëvizje për këtë çështje dy inspektorët që ndodhen pranë këtij komisioni dhe që merren me problemin e shitjes së ndeshjeve. Këtë është e vërtetë, sot drejtuesit e Laçit kanë ardhur kanë depozituar te sektori Garave një ankesë lidhur me ndeshjen Laçi Apolonia. Kanë sjellur një kasetë që e kam kam vënë dispozicion. Një deklaratë të një personi i cili aktualisht është i panjohur për ne. Por sipas letrës gjithmonë thuhet se lojtari është punonjës i një firme të pronarëve të Apolonisë. Megjithatë, siç e dini, ne kemi të ngritur një grup, kemi grupin e inspektoratit e disiplinës, i cili bën një investigim të hollësishëm të çështjes kur ka çështje të problem të përmasave të tilla. Ja kam vënë të gjitha materialet në dispozicion këtij inspektorati, i cili do të përgatisë një dosje plot për komisionin e disiplinës që do të mblidhet ose nesër ose për këtë problem do të shtyhet për pasnesër. Inspektorati i disiplinës bën një investigim me thash më lart të çështjes dhe do të bëjë një relacion për komisionin e disiplinës. Në komisionin e disiplinës, pasi të ketë gjitha këto materiale në dispozicion dhe sugjerimet që jep inspektorati i disiplinës, atëherë do të marrë një vendim. Sipas shefit të klubit të Laçit, Pash Klaska, filmimi është kryer në një nga lokalet e Laçit, të dielën në mëngjes, pak orë përpara fillimit të ndeshjes. Sipas tij, kontaktet me përfaqësuesit të Apolonisë dhe lojtarëve të Laçit kanë nisur që ditën e mërkurë. Takimi mes Laçit dhe Apolonisë përfundoi në barazim 1-1 dhe Fierakët siguruan ngjitjen në Superligë. Ndeshjes ju dha një rëndësie jashtëzakonshme, madje duke u drejtuar nga një tresh arbitrash italian me kryesor Andrea Romeo. Kjo është hera e parë që një klub futbolli sjell filmime për të vërtetuar korrupsionin në futboll.